konstituohet Këshilli I Qarkut në Vlorë. Ashtu si kundër ishte njoftuar, ceremonia është zhvilluar në ambientet e Pallatit të Kulturës Labria. Në mbledhjen e konstituimit të Këshillit të Qarkut kanë qenë të pranishëm drejtuesi politik I Partisë Socialiste në Qarkun e Vlorës, Damian Gjiknuri, deputet të Vlorës si dhe të tjera personalitete të politikës shtetërore dhe vendore. Mbledhja është thirrur nga kryetari I Bashkisë së Vlorës Dritan Leli, si bashkia më e madhe e Qarkut. Leli hapi edhe mbledhjen e parë të Këshillit të Qarkut. Me detyrën që më jep ligji, kam thirrur mbledhjen e konstituimit të Këshillit të Qarkut Vlorë në zbatim të nenit 74.2.3.4.5 të ligjit 139/2015 për veçqeverisje vendore. Pikërisht sot në Vlorë, në datën 13/9, në ambientin e Pallatit të Kulturës Labëria. Mbledhjen e parë të Këshillit të Qarkut e konsideroj të hapur me rendin e ditës, zgjedhje të komisionit të mandateve, vërtetim I mandateve të antarëve të Këshillit të Qarkut, zgjedhjen e kryetarit të Këshillit të Qarkut, zgjedhjen e zëvendës kryetarit të Këshillit të Qarkut, zgjedhjen e kryesisë së Këshillit të Qarkut. Si këshilltari më I vjetër I Këshillit të Qarkut, mbledhja është drejtuar nga Sulejman Bubeqi deri në zgjedhjen e kryetarit të ri. Kam nderin të drejtoj këtë mbledhje të parë të konstituimit të Këshillit të Qarkut, sepse nganjëherë mosha nuk ka vetëm të kia, ka edhe të mira. Më tej është kaluar në pikat e rendit të ditës së mbledhjes së parë të konstituimit të Këshillit të Qarkut në Vlorë. Pika e parë e rendit të ditës ka qenë zgjedhja e komisionit mandateve, e dyta vërtetimi I mandateve të anëtarëve të Këshillit të Qarkut, pika e tretë zgjedhja e kryetarit të Këshillit të Qarkut, e katërta zgjedhja e zëvendës kryetarit të Këshillit të Qarkut. Dhe pika e 5 të rendit ditës, zgjedhja e kryesisë së Këshillit të Qarkut. Këshilli I Qarkut në Vlorë këtë mandat të ri do të ketë 29 këshilltar, një më shumë se mandati që u mbyll, të cilët janë përfaqësues të 7 bashkive të Qarkut. Nga 29 këshilltar, 21 do të jenë këshilltar burra dhe 8 këshilltare gra.